Dosja e sterilizimit nga një shërbim pas zot veçan në buxhetin e spitaleve, u shndrua në një koncesion miliona euro. Ish zëvendës Ministri i Shëndetësisë është lënë prapa ekurave në ndyshimet për favorizimin dhe paracaktimin e fituesit të PPP-s së rëndësishme. Abuzimet me kontratën për procesin jetik në spitale që shtuan kostot me gati 70% të planit. Cilat janë kompanit që krijuan fituesit në emër të familjarëve dhe faturuan fiktivisht miliona euro. Si është situata me infeksionet spitalore dhe a e ndryshoi sterilizimi gjendjen? Kjo është një plagë e vogël, për të cilën 10 pacient në ditë i drejtohen urgjencës. Për ta mjekuar këtë plagë, e cila konsiderohet një ndërhyrje mikro, mjekët duhet përdorin setin e vogël një përdorimësh të sterilizimit. Ai ka një kosto minimale prej vetëm 266 lek. Ky set përmban një pincë anatomike dhe një pincë kirurgjikale, një klem të drejtë dhe një të kthyer, një gërshër dhe një kyreta. Në studimin e fizibilitetit, për dhënien me koncesion të shërbimit të sterilizimit, ishte parashikuar që në QSUT të dërgoheshin 220.000 sete të tilla, me një kosto totale sterilizimi prej 58 milion lekësh. Por ky set është dukur krejtësisht nga koncesionari. Në mungesë të tij, mjekët janë të detyruar të hapin setin që përdoret për ndërhyrje kirurgjikale me kompleksitet të ulët, por që ka një kosto sterilizimi prej 19.000 lekë të reja. Kjo ka bërë që kostoja e sterilizimit të rritet në mënyrë artificiale, pasi nëse hapet seti, qoftë për të marrë vetëm një instrument, atëherë konsiderohet i papërdorshëm. Për të kuptuar se sa shumë kanë kapërcyer pagesat për këtë koncesion, i referohemi bilancit financiar të dorëzuar nga Sani Service. Sipas këtij bilanci, në vitin 2021, vetëm Fondi i Sigurimeve Shëndetësore i Tiranës i ka paguar këtij koncesioni 922 milion lekë të reja ose 9 milion euro. Kjo, kur shpenzimet e llogaritura për Tiranën në studimin e fizibilitetit nuk e kalon 5 milion euro në vit. Në total, në vitin 2021, koncesioni i sterilizimit u pagua nga buxheti i shtetit në vlerën e 13 milion eurove. Por ky nuk është viti me pagesën më të lartë. Në vitin 2018, koncesioni i sterilizimit mori nga buxheti i shtetit plot 17 milion euro nga 10 milion euro që ishin parashikuar. Deri në vitin 2015, sterilizimi kryhej nga vetë spitalet. Çdo sallë kirurgjikale kishte një autoklav ku sterilizoheshin të gjitha mjetet kirurgjikale. Gjatë ndërhyrjes, mjeku merrte atë mjet që kishte nevojë, i cili më pas futej sërish në procesin e sterilizimit. Në fund të dhjetorit 2015, sterilizimi u dha me koncesion Sani Service, një bashkim prej 4 operatorësh. Pjesa kryesore, 40% e koncesionit, zotrohet nga Investital Pikal në pronësi të Ilir Rapaj. Servici Italia me përfaqësuese Nea Rigi zotron 30% të këtij koncesioni. Tekno Sanimed SRL dhe Ujet SRL me përfaqësues Umbros Takini zotrojnë secila nga 15% të koncesionit. Referuar marrëveshjes kontraktuale, Investital do të kryejë dezinfektimin e sallave të operacionit. Servici Italia merrte përsipër furnizimin me sete sterile kirurgjikale. Tekno Sanimed SRL do të kryejë shërbimin e trajtimit të mbetjeve të sallave kirurgjikale dhe Ujet SRL do të kryejë shërbimin e furnizimit me sete një përdorimësh për sallat kirurgjikale. Në bazë të kontratës, koncesionarit i vijej në dispozicion një qendër sterilizimi e ndërtuar që në vitin 2009, e cila nuk ishte vënë kurrë në punë. Pas privatizimit, shpenzimet kryesore si energjia, ujë, vendi ku ndodhte sterilizimi i faturoheshin shtetit. Ekzistenca e kësaj qendre sterilizimi ka ngritur dyshime nëse ishte i nevojshëm koncesioni i sterilizimit. Por ish ministri Ilir Beqaj, në një reagim publik, do të zbulonte se pajisjet e instaluara ishin dalë nga garancia para se ai të merrte detyrën. Po ashtu, sipas tij, vendimi për decentralizimin e sterilizimit ishte marrë qysh në kohën e qeverisë Berisha.
Në spitalin e ri të ndërtuar në 2009 me konsulencë të marrë nëpërmjet Bankës së Këshillit të Europës, ishte lënë në katët nën tokë një mjedis për të instaluar një central, ndërsa po prej disa vitesh ishte blerë një central. Nuk ishte inauguruar, sepse të inaugurohet do të thotë të filloj punë. Nuk ishte vënë ndonjëherë në punë dhe në shtator 2013 pajisjet kishin dalë edhe nga periudha e garancisë. Referuar dokumenteve, rezulton se është parashikuar që të gjitha pajisjet kirurgjikale dhe pajisjet e tjera me vlerë investimi 1.5 miliard lek në fund të kontratës të jenë plotësisht amortizuara. Një tjetër detaj që zbulohet nga hetimet e SPAK përbën fakti se ndryshe nga studimi i fizibilitetit, koncesionari nuk bën pastrimin e sallave pas ndërhyrjeve operatore. Sipas kontratës, kjo procedurë i është lënë vetë spitalit. Prokuroria argumenton në dosjen hetimore se Komisioni i Koncesionit ka negociuar kontratën në favor të privatit. Koncensioni kontraversi i sterilizimit me një faturë 100 milion euro për 10 vite është koncensioni parë që vihet në hetim me dyshimin se fituesi ishte paracaktuar dhe se të dhënat e studimit të fizibilitetit janë manipuluar. 8 persona janë marrë në hetim, ndërsa ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Rjepaj, që ka udhëhequr komisionin e dhënies me koncesion të shërbimit, dhe Ilir Rapaj, fituesi kontratës, janë lënë pas hekurave. Avokati Gentian Romano këmbgul se kjo kontratë duhet parë në balancë dhe jo bardhëzi. Nuk mund të bëhet krahasimi vetëm duke parë a priori kontratën. Kontrata duhet shihet në mënyrë të gjerë dhe gjithëpërfshirëse. Nëse nuk realizohet kjo mënyrë hetimi nga ana e prokurorisë, atëherë do të mendojmë dhe do të themi që prokuroria është ndikuar nga gjithmonë nga mënyra ose nga perceptimi i opinionit publik, i opinionit mediatik për ta dëmtuar të kontratë dhe jo për të nxjerrë ato gjëra që janë më të mira nga kjo kontratë. Nëse do të konstatohet që ka element të veprës penale, pa diskutim që gjithkush duhet të hetohet. Prokuroria ka mbledhur fakte që të çojnë tek dyshimi se ky koncesion ishte paracaktuar 2 vite më parë se kujt do t'i jepej. Në këto kushte, gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka shkuar edhe më tej. Gjyqtari ka kërkuar prokurorisë që të nisë hetime dhe ndaj ish ministrit të shëndetësisë, Ilir Beqaj, dhe atij të financave, Shkëlqim Cani. Gjykata çmon se në kushtet kur koncesioni i sterilizimit duhej bërë patjetër dhe fituesi ishte paracaktuar, nuk ishte në interesin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Komisionit të dhënies së koncesionit, marrja e informacionit të saktë në rrugë zyrtare, pasi qëllimi i tyre ishte vetëm fryrja e kostove për ta prezantuar si procedurë më ekonomike se prokurimi publik. Nga analizimi i dokumentacionit, ka rezultuar se është fryrë me qëllim kostoja e sterilizimit në QSUT me 56% për ta prezantuar koncesionin si procedurë të favorshme. Hetimi ka zbuluar se janë përfshirë si kosto sterilizimi edhe shpenzimet për barna dhe materiale të tjera në raste të caktuara. Më konkretisht, është bërë arsyetimi i vendimit të koncesionit duke llogaritur koston e shërbimeve të QSUT-s në vlerën 502 milion lek. Në fakt, 328 milion lek, ose 56.4%, janë shpenzime për barna në këtë rast. Një prej provave të forta që shtyu gjyqtarin të kërkojë hetime dhe ndaj ish ministrit Ilir Beqaj është memoja që ka dërguar ish drejtoresha e QSUT, Ogerta Manastirliu. Ajo i informonte për gjendjen e qendrës së sterilizimit dhe plan biznesin për vënien në funksion të saj. Bëhet fjalë për qendrën e sterilizimit që përmendëm më sipër, e cila ishte ngritur në QSUT, por nuk u vu kurrë në punë. Ky repart ishte investuar fal një kredie me vlerë totale 1.2 milion euro. Në plan biznes, përllogaritej një kosto prej 3.4 milion euro për ta vënë në punë dhe bler mjetet e reja kirurgjikale me një periudhë amortizimi prej 17 vitesh. Ish ministri Beqaj, në reagimin publik, ishte disa shpjegime lidhur me këto konkluzione hetimore. Meqense pothuese centrali i sterilizimit i QSUT-s i plotson të gjitha nevojat e Shqipërisë, kush dhe më se do i transportonte instrumentet e sterilizuara për tek spitali i traumës, tek secili nga 2 maternitetet, tek spitali Shefqet Ndroqi. Kush do i sillte dhe më se do i sillte përsëri në central për të sterilizuar rishtas? Kush dhe më se do i transportonte instrumentet e sterilizuara për tek spitali Durrësit, Fierit, Shkodrës, Korçës, Sarandës, Vlorës, Elbasanit etj. Gjatë verifikimit të dokumentacionit të kostos së sterilizimit në QSUT, SPA ka gjetur se në vitin 2017, koncesionarit i është dhënë 4.6 milion euro më shumë se sa kostoja prej 1 milion euro
që do të kishte shpenzuar spitali po ta bënte vetë sterilizimin. Në dosje përmendet shifra 11 milion euro, që aso kohë nuk i kishte me sa duket Ministria e Shëndetësisë. Mirë po interesant është fakti që përgjatë kësaj periudhe janë paguar çdo vit mesatarisht 13.5 milion euro. Pra nuk ishte 11 për një investim që do ta kryente të gjithë problematikën, por ka 13.5 milion euro çdo vit për t'ia dhënë këtij njeriu. Hetimi zbulon dyshime të forta për mashtrim që në krye të erës me të dhënat në studimin e fizibilitetit. Më konkretisht, Klodian Rjepaj, sekretari i komisionit të këtij konshensioni, ju ka servirur shefave të shërbimeve disa sete kirurgjikale që ja ka dërguar me email Umbros Takini, që ata të përzjedhin. Më pas, i ka vendosur në dosjen e studimit të fizibilitetit, sikur këto instrumenta janë propozuar nga shefat e shërbimeve. Umbros Takini zotron 30% të konshensionit. Po ashtu nga verifikimi i komunikimeve elektronike të ish zëvendës ministrit të Rjepaj, është gjetur se ai komunikonte që në vitin 2014 me Ilia Rapajn se si të vepronte në lidhje me realizimin e këtij konshensioni. Në këto kushte, GKK çmon se jo vetëm ka pasur njohje mes fituesve të koncesionit, por ato janë përfshirë direkt gjatë gjithë procesit të përgatitur të dosjes së studimit të fizibilitetit. Më absurdja është se koncesionari thot se ka 1.85 euro shpenzime për energji elektrike, 0.75 euro shpenzime ujë, 1.7 euro shpenzime për energji termike për çdo set, kur ndërkohë, në bazë të kontratës, të gjitha këto shpenzime janë ngarkuar spitaleve. Referuar dosjes setimore, mes momenteve që ngriheni e dyshimi, ishte edhe lloji i procedurës prokuruese. Gjykata çmon se Ministria e Shëndetësisë ishte e vetëdijshme se nuk plotësoheshin kushtet për koncesion, ndaj ka shpikur këtë procedurë të re. Pasi ka paraqitur një ofertë të mirë në garë, pasi është shpallur fituese, kontrata është rinegociuar me koncesionarin në favor të këtij të fundit. Nëse marrim si shembull, në planin e investimit dhe riinvestimit, Servici Italia ka paraqitur se do të investojë rreth 2 miliard lek. Por, kur është firmosur kontrata, ajo ka rinegociuar në 1.5 miliard lek. Pra vetëm për këtë zë, është rinegociuar me 505 milion në favor të privatit, ndërkohë që ka marrë pikët maksimale gjatë konkurimit, pikërisht se kishte ofruar të investonte një shumë kaq të madhe. Kushdo që e kisha hartuar këtë kontratë, e kisha vendosur shtetin në një pozicion të disavantazhuar. Pra, në qoftë se shteti, në qoftë se spitalet publike të kërkonin më shumë sete kirurgjikale, ata do penalizoheshin, siç në fakt ka ndodhur. Një kontratë normale e drejtë, në thelb do vendosi pozita të barabarta midis dy palëve. Për çfarë arsye këta që përresonin shtetin, e kishin vendosur shtetin në një qoshe ku vetëm merrte gjoba, ndërkohë që privati nuk kishte asnjë penalitet nëse nuk i ofronte shërbimet. Bilancet e kompanisë tregojnë se që nga viti 2016 dhe në vitin 2022, pagesat në llogaritë e Sani Service arritën në 8 miliard lek ose 76 milion euro. Kjo shifër rekord pagesash u arrit ndërkohë që sterilizimi nisi në fund të vitit 2016, fillimisht në QSUT dhe vetëm në vitin 2018 ushtri në të gjitha spitalet. Absolutisht, në sekond. Në sekond dhe i kemi të gjitha kapacitetet që këtë shërbim ta ofrojmë po vetë. Që procesi i sterilizimit duhet përmirësuar pasi është thelbësor për sistemin shëndetësor, bien dakord të gjithë. Nivelet e infeksioneve spitalore kanë qenë alarmante dhe ishte domosdoshmëri marrja e masave për zbutjen e këtij rreziku për shëndetin e pacientëve. Pavarësisht nevojës së menjëhershme për sterilizimin dhe treguesve të përmirësuar të infeksioneve, sipas statistikave zyrtare, janë disa pyetje që rëndojnë nga prokuroria dhe gjykata, të cilat janë ende në hetim. Nga zbatimi i procedurave të kontratës PPP, te dyshimet për paracaktimin e fituesit dhe fryrja e kostove. Thembra e akilit është studimi i fizibilitetit, dokumenti mbi të cilin është firmosur dhënia me koncesion e këtij shërbimi etik. Gabimi i parë, që rriti në mënyrë eksponenciale kostot, ishte numri i ndërhyrjeve. Referuar studimit të fizibilitetit, në të gjitha spitalet publike të vendit, përjashto ato bashkiake, kryeshin rreth 50.000 ndërhyrje, mbi të cilat janë llogaritur edhe kostot e sterilizimit. Prokuroria ka provuar se po në të njëjtin dokument, të dhënat e mbërritura nga spitalet flasin për 63.000 operacione.
Po ashtu, studimi i fizibilitetit ka fshehur numrin e vërtetë të operacioneve dhe nuk ka llogaritur si ndërhyrje lindjet natyrale, rreth prerjet apo ndërhyrjet e kryera në spitalet bashkiake, që më pas janë përfshirë në skemën e sterilizimit. Vetëm nga lindjet natyrale ishte parashikuar të përdorej set i vogël me avull, por u riklasifikua si ndërhyrje, duke detyruar përdorimin e setit me vlerë 19.000 lekë të reja. Pagesa e koncesionit u rrit me 400 milion lekë në vit. Si pasojë e këtyre fryrjeve, deri në fund të kontratës, vlera parashikohet të rritet në 70% të vlerës fillestare. Nga planifikimi jo i drejt, që është bërë në studimin e fizibilitetit, vetëm në 4 vitet e para janë paguar 36 milion euro më shumë se planifikimi. Në vitin 2018, Ministria e Shëndetësisë raportoi 90.000 ndërhyrje kirurgjikale nga 50.000 të parashikuara në studimin e fizibilitetit. Kjo është minimalisht s'ke ditë me bë kalkulimin përpara, pra kanë qenë më shumë ndërhyrjet se sa që deklaruan, dhe është gabim i madh me 30.000 mes jemi duke folur gabim, ose ka të bëjmë një abuzim tjetër më tej, që këta nuk janë 90.000 ndërhyrje kirurgjikare, po janë 90.000 setet hapura. Pra numërojnë setet dhe jo njerëzit. Sepse një gabim i tillë me 30.000 një komision fizibilitet nuk mund ta bëjë. Sipas kontratës, koncencioni do të marrë përsipër të blejë 100.000 instrumenta të bashkuara në 3.000 sete kirurgjikale. Do të pajis me 4 autoklava 17 spitale periferik, plus që sauton. Po ashtu, do të blej 10 pajisje dezinfektues për larjen e mjeteve, si dhe pajisje të tjera. Bën përshtypje fakti se këtë koncencion, Prokuroria e Tiranës e hetoi më herët, por e pushoi dosje në vitin 2018. Qeveria thoshte që ne po e privatizojmë se s'kemi para, ndërkohë që ne na rezultonte që na binte shumë më lirë ta bënim vetë si shtet të shërbim, se sa t'ja jepnim privatit. Në kostot tona mund shkonte 4 deri në 10 milion euro, në qoftë se e bënte vetë shteti. Pra, ne që s'kishim 4 milion ose 10 milion euro për të sterilizuar instrumentet kirurgjikale, ne japim privatit 17 milion euro për të bërë të njëjtin shërbim. Pse? Nëse i referohemi statistikave të Ministrisë së Shëndetësisë në vitin 2018, janë kryer 90.000 ndërhyrje kirurgjikale, pra janë përdorur 90.000 sete kirurgjikale. Nëse bëjmë llogarit, e gjejmë se sa janë shpenzimet e këtij procesi për ujë dhe drita. Del që kostoja e sterilizimit të një seti është 2.4 euro, që do të thotë 80 herë më lirë se sa çmimi mesatar i një seti që është 190 euro. Kostoja me cilën ka dalë një set sterilizimi tashmë është shumë herë më e lartë se kostot që ka patur përpara. Nga analiza ka dalë diku ke 2.4 euro. Ndërkohë që kosto mesatare tashmë është 190 euro, para rreth 80 herë më e lartë. Nuk ka shanse që kjo të dali në një procedurë normale të dali 80 herë më e lartë kostoja për kësaj, sepse duket sikur çdo sa herë që kryen operacion duket sikur i blen pajisjet e reja. Tani do të ndalemi në të tjera problematika që konstaton hetimi. Kjo është një elektrobisturi, një nga instrumentet përbërës të paketës së sterilizimit për ndërhyrjet kirurgjikale. Paradoksalisht, pas përfundimit të ndërhyrjes kirurgjikale, ajo do të duhet të hidhej në koshin e mbeturinave. Të ndodhur nën presionin e kufizimit të ndërhyrjeve kirurgjikale, mjekët e spitaleve publike, në shumë raste, e kanë marrë fshehurazi, e kanë sterilizuar dhe kanë përdorur sërish për ndërhyrjet kirurgjikale. Në vitin 2018, spitalet publike u gjendën në një situatë absurde. Si pasojë e keq llogaritjes së numrit të ndërhyrjeve kirurgjikale, Fondi i Sigurimeve Shëndetësore i drejtoi një shkresë Ministrisë së Shëndetësisë, ku e vënë në dieni se koncencioni i sterilizimit po bëhej i papërballueshëm. Deri në fund të korrikut 2018, koncensionari kishte faturuar 1.23 miliard lekë shpenzime nga 1.26 miliard që mund të financojë maksimalisht ky shërbim për gjatë një viti. Në këtë situatë, fondi kërkoi një buxhet shtesë prej 500 milion lekë dhe ka nisur rinegocimin e kontratës me Sani Service. Nuk është folur për njerëz, por është folur për kite. Pra është depersonalizuar, shëndetësia ka të bëjë me njerëzit, nuk ka të bëjë me pajisjet që na duhen neve për të shërbyer atyre. Pra ne nuk flasim kurrë për kite, flasim për njerëz. Në kushtet kur numri i ndërhyrjeve kirurgjikale i ka tejkaluar parashikimet, në periudha të caktuara janë reduktuar operacionet që nuk kanë qenë emergjente. Po ashtu, në raste të caktuara, janë përdorur sete të sterilizuara me avull dhe autoklav nga vetë spitalet. Sa herë flasim ne për koncesion, shëndetësia nuk ka të bëjë vetëm me dëmin
financiar dhe abuzim financiar që patjetër do hetuar dhe do çuar, por është një dëm me një rëndesë mbi jetën dhe shëndetin. Sepse kjo tani ka të bëjë më pas me shërbime tek njerëzit. QSUT propozon rishikime të seteve, pasi kanë një kompleksitet të lartë dhe do të ishte më efikas një set i vogël që kishte një kosto vetëm 2 euro, në krahasim me 100 euro që kishte seti aktual. Kjo shkresë, dërguar Spitalit Rajonal të Durrësit në shkurt të vitit 2019, zbulon kufizimin e operacioneve që nuk ishin emergjencë. Ministria e Shëndetësisë i kërkon këtij spitali që të kryejë vetëm 155 ndërhyrje në muaj, në të cilat vetëm 65 do të jenë ndërhyrje të planifikuara. Referuar të dhënave që janë paraqitur në studimin e fizibilitetit, Spitali Durrësit raporton se kryen 3863 ndërhyrje në vit. Por në kushtet e kolapsit financiar, ky spital urdhërohet të punojë me gjysmën e nevojave që ka kjo popullat. Mendoni Spitali Rajonal Durrës se çfarë popullate shërben, sidomos gjatë fluksit turistik se sa njerëz janë pranishëm. Në Durrës 155 operacione në muaj, i thojmë 5 operacione në ditë. Çfarë do lloj operacione? I vogël, i madh, i mesëm nuk ka rëndësi. Çfarë do bëjmë me pjesën tjetër? Atëherë ja automatikisht do përdori metodat e mëparshme se njerëzit nuk do t'i lojë pa operuar. Thjesht kjo faturë nuk duhet ngarkuar më tej tek koncesioni. Fondi i sigurimeve dhe kujdesit shëndetësor ju ka tërhequr vazhdimisht veshin spitaleve për gjatë 2019-s, që të mos e lëshojnë dorën me ndërhyrjet kirurgjikale, sepse nuk kanë para për të paguar koncesionarin. Ka një korrespondencë të gjatë dhe të vazhdueshme, ku nevojat e Spitalit të Durrësit nuk merren parasysh, por i limitohet buxheti. Spitalet kërkojnë leje nga Ministria e Shëndetësisë që të përdorin autoklavat e tyre. Spitalet për lindjet natyrale, ndërprerjet e shtatzanis dhe manipulimet kirurgjikale kanë nxjerrë nga magazinat e tyre pajisjet e vjetra kirurgjikale dhe autoklavat e tyre për të sterilizuar pajisjet. Në të kundërt, duhet të mbyllnin sallat e operacioneve, pasi buxheti i shtetit nuk mund ta përballonte pagesën e këtij koncensioni. Përplasje me koncesionarin ka patur edhe në Spitalin Shefqet Ndroqi, ku privati e ka konsideruar shkeljet kontratës përdorimin e autoklavës së vetë spitalit për nevojat ambulatore. Koncesionari ankohet Ministrisë së Shëndetësisë dhe kërkon ndërhyrjen e saj, pasi disa spitale nuk përdorin setet e sterilizuara të privatit për ndërhyrje minore apo lindjet natyrale, abortet e të tjerë. Në momentin që mjekët u vunë përpara presionit që ne kemi planifikuar që ju të përdorni kaq sete këtë muaj dhe kaq keni. Dhe ato sete nuk dalin se janë njerëz më shumë, mjeku shef njeriu, pra shef shërbimin ndaj njerëzve. Presioni ju bë, jo ti duhet bësh kalkulime ekonomike tani. Pra mjeku duhet mendoj për shëndetin e pacientit dhe do përdori ato që duhet për t'i shërbyer sa më mirë. Do mendoj mjeku në bazë kitesh apo do mendoj të shërbej për jetën dhe shëndetin. Pavarësisht faktit se të gjithë bien dakord që sterilizimi është mjaft i rëndësishëm dhe i nevojshëm, problem mbeten abuzimet apo rritja e kostove. Ka njerëz që kanë nevojë për të bërë ndërhyrje dhe për shkak të limitimit të numrit ndërhyrjeve është planifikuar për më vonë, kurse në raste më të keq do i drejtohet një spitali privat. Dhe mbase edhe kjo mund të qenë nga qëllimet e tyre, domethënë ta limitojmë këtu, që të kemi mundësi që në mënyrë të tërthor të çojmë klient në një spital tjetër privat. Ndoshta disa janë drejtuar sistemit privat spitalor, pra kanë bërë operacione diku tjetër. Ndoshta disa të tjerë kanë dhënë para në dorë. Edhe këto ne nuk kemi nga ta dim. Por dim që një person hall do bëj gjithçka që është e mundur të zgjidhë hallin e vet apo të familjarëve të vet, se bëhet fjalë për jetën dhe shëndetin këtu. Një raport i fundit i kontrollit të lartë të shtetit, publikuar pak ditë më parë për Spitalin e Traumës, ka gjetur në këtë spital 9 autoklava që përdoreshin në shërbimin e neurokirurgjisë, kirurgjisë plastike, te kabineti maksilofacial dhe në reanimacion. KLSH ka urdhëruar heqjen e tyre, pasi janë në kundërshtim me kontratën koncesionare. Pavarësisht kolapsit, ku ndodhet kjo kontratë koncesionare dhe dyshimeve që rëndojnë mbi të, gjatë kësaj vere, Ministria e Shëndetësisë i ka bllokuar spitalit të autoklava. Një kontratë e tipit pay for use, pra paguaj për çdo njësi që përdor, dhe pa tavane buxhetore. Ministria e Shëndetësisë ngriti një grup për monitorimin mujor, ku duket qartë se sa e lartë është pagesa. Në vitin 2018, tavani buxhetor është kaluar me 800 milion lek. Si pasojë, është negociuar çmimi me 25% për lindjet natyrale, kur kalohet vlera prej 63.000 operacionesh.
Kjo kontratë është lënë patavan, pikërisht për arsyen se si do të ndryshojë numri i ndërhyrjeve. Sipas ekspertëve, tavani duhet të ishte për njësi dhe jo për numër, pasi askush nuk e di se sa operacione mund të duhen pas 5 apo 10 vitesh. Kemi 10.000 lindje më pak se përpara 10 vjetëve në vit. Kemi operacione më pak se ka ikë popullata dhe me popullatën që ikën do ketë më pak operacione. Interesant është që ndërhyrjet kirurgjikale si pagesë janë shtuar me nga 63 në 90.000. Si ka mundësi kjo? Në mesin e akuzave se sterilizimi nuk ishte një koncension i dobishëm dhe ka rritur pas një justifikim faturën financiare, institucionet shëndetësore mbrohen me faktin se ka ulur infeksionet spitalore. Në fakt, kjo e dhënë përbën qëllimin thelbësor të sterilizimit. Ky investim ka reduktuar me 20% përdorimin e antibiotikëve, që është thelbësor, se ne dim të gjithë luftën me antibiotikorezistencë. Dhe nga ana tjetër, reduktimi apo përgjysmimi i infeksioneve të plagës, që edhe ky është indikatori 3 dhe që edhe studimi i Institutit Shëndetit Publik që ka përfunduar në qershor 2023 dhe në Institutin Publik, edhe këto e ka konfirmuar. Një tjetër tregues i rëndësishëm është rritja e produktivitetit, pra numri të operacioneve që janë fakte reale. Në vetvete kjo zbulon përgatitjen më të shpejtë të sallave pas kryerjes së ndërhyrjeve, duke planifikuar më tepër operacione. Është evidentuar. Në fund të korrikut 2023, Ministria e Shëndetësisë, gjatë një forumi shkencor, ku u prezantua edhe një studim i Institutit të Shëndetit Publik për infeksionet spitalore, deklaroi me krenari se ditëqëndrimi është ulur me 2 herë krahasuar me fillimet e punës, kur infeksionet e plagëve operatore ishin mbi 35%. Vlerësohet që ditëqëndrimi është ulur me 2 herë krahasuar me fillimet e punës sonë, kur ne erdhëm në krye të sektorit dhe filluam punën së bashku, infeksionet e plagëve operatore ishin mbi 35%. Institucionet shëndetësore pretendojnë se norma e infeksionit ka rënë në 5.5% nga 35% që ka qenë dhe lidhet pikërisht me mënyrën se si bëhet sterilizimi i pajisjeve dhe sallave kirurgjikale. Një studim i kryer nga Instituti i Shëndetit Publik për gjatë vitit 2014 ka analizuar 49 kampione të plagëve postoperatore në klinikën e parë dhe të tretë të QSUT. Thuajse gjysma e tyre, ose 48.8%, rezultuan me ngarkesa mikrobike të marra brenda spitalit. Sipas ekspertëve të ISHP që realizuan studimin, ky nivel i lartë infeksionesh spitalore vinte për shumë arsye, që nga infrastruktura e dobët e sallave operatore dhe mjeteve kirurgjikale, e deri tek mjekimi i pacientëve në dhomat e shtrimit, të mbi ngarkuara me pacientë familjar. Ndërsa në vitin 2021, situata ka rezultuar krejt tjetër. Instituti i Shëndetit Publik ka kryer sërish një monitorim të plagëve postoperatore në klinikën numër 3. Asnjë prej tyre, nga 7 të monitoruara, nuk doli e kontaminuar. Sipas ISHP, kjo tregon se zinxhiri mbarvajtjes së infeksioneve spitalore, që lidhet me procedurat e sterilizimit, po funksionon. Megjithatë, ekspertët i shohin me dyshime këto raporte. Neve duhet jemi konkret. A ka shifra? Jo, nuk ka. Dhe masi ti shohim këto shifra, a mund të ketë një përmirësim? Po dhe mund të ketë një përmirësim. Asnjë nuk diskutohet, mund të ketë një përmirësim X. Nuk mund të vëjë dot një shifër se nuk ekziston një shifër. Pyetja është me çfarë pagese ka arritur këtë investim X, pra këtë përmirësim X. Ka nga ata që sugjerojnë edhe një anë tjetër të këtij koncensioni. Sipas tyre, si pasojë e rënies së infeksioneve, ditëqëndrimi në spital është ulur me 1.8 ditë. Një ditë shtrimi në spital kushton 14.000 lekë të reja. Ato për llogaritin se nëse çdo vit kryen mesatarisht 57.000 operacione, atëherë buxheti të shtetit janë kursyer 13.6 milionë euro në vit, ose 95.5 milionë euro në 7 vite, vetëm nga ulja e ditëqëndrimit. Gentian Romano, avokati profesor Gens Burazerit, njërit prej artuesve të studimit të fizibilitetit, e konsideron hetimin e SPAK të mjekullt dhe të nxituar nga presioni i opinionit publik. Nuk kemi nga ana e të përfaqësuarit prej meje mendime apo favorizime për fituesin që ka marrë nga kjo kontratë. E kundërta, do të thuhej nëse në rastin se do të kishim ato prova të qarta të cilat kërkohen nga ana e prokurisë, por nuk ka të këtilla.
nuk ka as komunikime me përfituesin që ka marrë kontratën, nuk ka as qëndrime, nuk ka as njohje, nuk ka asnjë nga prej këtyre kritereve. Kështu që në mënyrën më absolute i është dedikuar vetëm raportit dhe atë çfarë shprehur për shëndetin publik, për shërbimin e shëndetit publik në atë raport. Genz Burazeri, njëri nga artuesit e studimit, e ka përfunduar kontratën e tij me artimin e këtij raporti dhe më pas ka dhënë dorëheqjen për shkak të angazhimeve. Avokati Këmgull, që duhet ndar procedura e artimit të studimit të fizibilitetit me drejtimin e ofertave nga KVO. Prokuroria duhet ta hetojë me shumë përgjegjësi të gjithë këtë situatë. Nga gjithë ky proces, Shqipëria ka dalë e fituar, jo vetëm për shkak se është përmirësuar shërbimi shëndetësor, jo vetëm për shkak se njerëzit po e përfitojnë këtë shërbim në kohën më të mirë të mundshme, por financat e shtetit shqiptar më shumë kanë fituar se sa kanë humbur. Sipas tij, artuesit e studimit të fizibilitetit janë profesorët më të mirë të sistemit shëndetësor dhe kanë paraqitur një realitet të dëshmuar nga shumë studime. Nuk mund ta paragjykojmë dot të kontratë koncesionare pikërisht sepse ndodhet në hetim, nuk mund të paragjykojmë edhe hetimin që po zhvillohet nga ana e prokurorisë, por atë që është e vërtetë dhe që shihet edhe me sy hapur dhe me sy mbyllur, atë ne duhet ta themi. Gjendja në spitalet shqiptare ka ndryshuar dhe një nga shkaqet që ka ndryshuar ka qenë pikërisht kjo kontratë koncesionare dhe pikërisht ky raport që është zhvilluar nga ana e specialistëve më të mirë që sot janë persona nën hetim nga ana të marrë nga ana e prokurorisë. Nuk kemi analizë të saktë se sa është kosto e parandalimit të një dite shtrimi apo një infeksioni të caktuar, por nga ana tjetër ky sterilizim, ky koncesion i sterilizimit dhe mënyra e funksionimit të tij, duke kufizuar numrin e ndërhyrjeve të operacioneve, jo vetëm që se ka përmirësuar shëndetin e popullatës, por ndikon edhe për keq. Në konferencën që citua më sipër, profesor Arben Gjata, njëkohësisht antar i grupit të punës që ka realizuar studimin e fizibilitetit, tha se pjesa dërmuese e operacioneve nuk zhvillohen më me kirurgji. Kjo sjell automatikisht ulje të infeksionit si numër total pacientësh. Deri nga viti 2019, gati 90% e operacioneve, megjithëse kishin një kolon laparoskopie, bëheshin me kirurgji tradicionale, me kirurgji të hapur, e cila rrit riskun dhe në ato kushte që kishin. Sot kemi gati 76% kirurgjisë bëhet kirurgji laparoskopike. Evidenca kryesore që përdoret për analizimin e infeksioneve është një studim i bërë thuajse 20 vite më parë. Referuar dosjes së prokurorisë, që ka kërkuar informacion për infeksionet spitalore, rezulton se ato kapnin normën e 37% në vitin 92, 15% në vitin 96 dhe 9% në vitin 2005. Tani do të ndalemi në një tjetër aspekt të dosjes hetimore të prokurorisë së posaçme, që nuk lidhet me procesin e sterilizimit në vetvete, por me veprime të dyshimta financiare të biznesmenëve. Pas nënshkrimit të kontratës, dy zotruesit kryesor të koncesionit, Ilir Rapaj dhe Umros Takini, kanë hapur një rrjet kompanish fantazmë të cilat i kanë nënkontraktuar duke u dhënë miliona euro. Spak ka dyshime se mashtrimet financiare që kapin vlerën e 40 milionë eurove janë kryer nga kompanit që janë hapur në emër të familjarëve apo punonjësve të tyre. Konkretisht, Global Share u krijua në shtator 2016 me themelues Ilir Rapaj në fushën e konsulencës dhe është nënkontraktuar menjëherë nga Sani Service. Brenda nëntorit 2016 paguhet 50.000 euro për konsulencë, 20.000 euro paguhet në dhjetor dhe në vitin 2017 është paguar çdo muaj 3.2 milion lekë të reja. Nga faturat fizike, rezulton se kompania koncesionare Sani Service është faturuar nga Global Share për shërbimet e mirëmbajtjes, full risk në vlerën e 696 milion lekë dhe 321.000 euro. Sipas verifikimit të faturave nga SPAK, rezulton se Global Share me ortak të vetëm, Ilir Rapajn dhe administrator nipin e tij Bledar Rokaj, ka gjendje të faturuar 1.8 miliard lekë, nga të cilat 1.7 miliard ose 95% të gjitha shitjeve i ka me Sani Service. Mirëmbajtja e instrumentave kirurgjikal bëhet nga kompania italiane Misy SRL me ekspert privat. Këto kompani kanë faturuar Global Share për shërbimet ofruara 44 milion lekë,
ndërsa Global Share ka faturuar koncesionarin Sunny Service për të njëjtat shërbime rreth 7 milion euro. Kjo kompani nuk ishte as kapacitet financiar dhe as burimet njerëzore të kualifikuara për të marrë përsipër kontratën. Qershia mbi tort është se kontrata e nëntorit 2015, lidhur me Ilir Rapajn, fituesi i koncesionit, merr përsipër të paguajë çdo vit 120.000 euro për konsulencë. Po ashtu, është lidhur kontratë konsulence me Elisabeta Anzelo, drejtoreshe Sunny Service, bashkëshorte në Umberto Stachini, që zotron 30% të këtij koncensioni. Për gjatë vitit 2017, ajo është paguar 52.500 euro dhe në vitin 2018 është paguar 40.000 euro, në vitin 2021 është paguar 70.000 euro. Ujet SRL, që zotron 15% të koncesionit, është paguar 198.000 euro për koordinimin e Sunny Service. Umberto Stachini është përblyer me 120.000 euro plus bonus, ku duhen shtuar edhe udhëtimet. Ai është administrator edhe i EU Medical Service dhe Albamed 2014. Servizi Italia është kontraktuar ndër të tjera për projektimin e centraleve të sterilizimit me tarifë vjetore 220.000 euro dhe 217.000 euro për projektin fillestar. Gamma Service, me ortak të vetëm Artan Leshi, drejtor teknik i Sunny Service, ka bërë shitje totale me vlerë 116 milion lek, të gjitha me Sunny Service. Vajza e tij është zotruese e kompanisë Sitek, kompani e cila më parë zotrohej nga Mithat Rapaj, vllai i Ilir Rapaj. Albamed, me ortak Ilir Rapaj 60% dhe Elisabeta Anzelo 40%, ka deklaruar fatura shitje 38 milion lek, të gjitha vetëm me Sunny Service. Kompania e skualifikuar, Action Laundry, është ankuar për shkelje në procedurën prokuruese. Ankesat e dokumentuara të kësaj kompanie janë gjykuar të drejta nga GKKO, e cila bazuar edhe në provat e sjella nga SPAK, shmon se shkeljet e bëra nga Komisioni i Dhënies me koncesion ishin aptazi dhe flagrante. Komisioni i Prokurimit Publik ishte në kushtet kur duhet të bënte kallëzim penal në organet e drejtësisë dhe jo të legalizonte palishmëritë. Për ish-ministrin e Financave, Shkëlqim Cani, pikpyetjet qëndrojnë te studimi i fizibilitetit. Gjykata thot se nuk e ka të qartë se çfarë e bëri të ndryshonte mendje Shkëlqim Canin vetëm 1 muaj e 15 ditë, pasi refuzoi fillimisht studimin e fizibilitetit si të paplot. I njëjti dokument i u ridërgua sërish nga Ministria e Shëndetësisë, por këtë herë ai dha okejin. Në këto kushte, GKKO e konsideron veprimtari të paramenduar atë që ka ndodhur me koncesionin e sterilizimit dhe kërkon hetim më tej prokurorisë. Kjo bazuar në dyshime se gjithçka ka ndodhur për shkak të njëjeve personale, apo prej saj kanë lindur edhe përfitime të padrejta ekonomike. Pikërisht, për këtë arsye kërkon hetim pasuror. Është vetmja gjë që këtyre njerëzve u dhëm, pra paraja. Asgjë tjetër nuk u dhëm. Dhe nëse bllokon fluksin e parave të abuzuara, automatikisht do të bëj problematika për nesër, se këto janë duke u gjykuar faktet të kaluarës. Nëse me këto para janë ndërtuar vila, këto vila duhen bërë qendra shëndetësore. Nëse këto para janë çuar e për bodrume apo parase fiskale, duhen konfiskuar, i duhen rikthyer buxhetit shtetit dhe duhet shkojnë aty ku duhet kishin qenë. Pra këto para duhen përdorur për blerë ilaçe, për blerë pajisje për spitalet, për të paguar mjekët. Deri në kohën që kjo gjë nuk ndodh, ne ende nuk kemi marrë drejtsinë që kishim pritur. Në këtë dokumentar, Inside Story u përpoqte edhe dritë mbi dosjen e sterilizimit dhe efektet konkrete shëndetësore. Nëse kontrata mund të ketë përmbushur qëllimet për uljen e infeksioneve dhe rritjen e produktivitetit, hetuesit dyshojnë se ka pasur abuzime në procedura dhe kosto. Pikërisht, këto dyshime janë ende në proces hetimi. E vërteta duhet të dalë gjitha në dritë për të ndëshkuar çdo që ka futur duar tek parat publike përmes shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit.